Në Lezhë është zhvilluar një aktivitet në ditën ndërkombëtare olimpike. Ky aktivitet bëri bashkë sportistë të gjithë moshave, të cilët u bën pjesë e lojrave të ndryshme, duke i dhënë qytetit verior një atmosferë festive. Drejtuesi i Komitetit Olimpik Shqiptar Fidel Ylli inkurajoi të rinj për sa më shumë aktivitete fizike, sipasi Lezhë është kryeqyteti i Shqipërisë për sporte. Gjithë bota ka 206 komitete olimpike. Dhe të vish në Shqipëri, të vinte presidenti Thomas Ban Shqipëri, ishte një punë e jashtëzakonshme që ne kemi bërë për një vit e gjysëm, i kemi ndryshuar faqen Komitetit Olimpik dhe për këtë arsye qeveria shqiptare, pavarësisht se është një vit krize, Komitetit Olimpik i ka dhënë 5 milion dollar për të ngritur ekipet sportive në 61 bashki në 12 qarqe. Kryetari i Bashkisë së Lezhës, Pirin Dreu, tha se dita olimpike po kthehet në një traditë, ndërsa pushteti lokal do të jetë për krah aktiviteteve sportive, pasi prej vitesh ishte lënë në harres. Me një demonstrim të jashtëzakonshëm të gjithë brezave sportisteve që tregojnë se Lezhë tashmë ka filluar të kultivojë realisht që të moshat e vogla sportin dhe të shikon këto fëmijë. Ne shkarkojmë një pjesë të stresit të ditës duke marrë energji shumë pozitive nga ky brez. Ne si bashki jemi mundu të bëjmë maksimumin duke financuar për herë të parë për 3 vjetësh gjithë klubet, trajnerët, sportistët e elitës të shumë sportve të lëna në harres për vitesh, fatkesisht. Por sot më tepër se kur jam shumë optimist, sepse shoh se Lezhë ka të ardhme, Lezhë ka jetë. Dita ndërkombëtare olimpike në Lezhë zgjati për disa orë, ndërsa larmia e aktiviteteve sportive tërhoqi vëmendjen e shumë qytetarëve, të cilët kishin mbushur sheshin Gjergj Kastrioti.